Zoti Murati, Ministri i Diasporës, Nderuar kryeministër, nderuar zëvendës kryeministrat, nderuar kolegë, mbledhen mes dy qeverive, mbledhen mes dy mbledhjeve të qeverisë son, kolegët tanë që janë pjesë e kësaj qeverie që vinë nga lista sërbska, dhe sidomos zoti Jablanović ka dalë me qëndrime që kanë provokuar qytetarët e Kosovës, kanë cenuar dhe sfiduar kushtetutën dhe ligjet e vendit, e rrjedhimisht edhe vetë shtetin e Kosovës. Zoti Jablanović shpeshherë vazhdon të flasë si deputet i Kuvendit Serbisë dhe jo si ministri i qeverisë së Republikës Kosovës. Unë rekomandoj zoti kryeministër që ne si kabinet qeveritar të mbajmë një qëndrim në raport me këto deklarata dhe me antarët e këtij kabineti dhe me antarët e tjerë të këtij kabineti të cilët i kanë shprehur ato. Përndryshe mendoj se kemi obligim, kemi një qëndrim për këtë çështje, për shkak të nënave të Gjakovës, të cilat ende vazhdojnë t'i kërkojnë familjarët e tyre të zhdukur, e cilët u ofenduan. Të gjithë familjarëve të dëshdukurve dhe të vrarëve në masakrat cilat i shkaktoi ushtria serbe në Kosovë, e për cilat zoti Jablanović nuk pas ka qenë në dieni. Të familjeve të dëshmorëve të luftës lirimtare të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të përpjekjeve të popullit shqiptar për liri e që kulminoi me luftën lirimtare të UÇK-s. Por edhe për shkak se të tilla deklarata, jo vetëm që përbëjnë shkelje të kushtetutës së vendit dhe ligjeve të saj, në këtë rast të vetë kodit penal të Kosovës, nenit 147 nxitjes urrejtjes ndërnacionale, jo vetëm që janë në vazhdimsi e mosnjohjes së shtetit të Kosovës, por me vetveten ndikojnë në kecimin e raporteve në mes të shumicës shqiptare dhe pakicës serbe dhe nxisin gjuhën e urrejtjes. Faleminderit. A ka diçka tjetër në këtu si jemi në parlament? Jemi në qeveri, a ka diçka tjetër? Unë kisha me Thank you.